nuncirja apostolik në Shqipëri, Luigi Bonacci, ishte i pranishëm në meshën e shenjtë, mbajtur në ditën e ujit të bekuar në katedralen Shën Shtjefni në Shkodër. Një intervistë për News 24, ai tregon për konsideratën e veçantë që ka për Shqipërinë, si dhe i drejtohet me një apel politikanëve që të punojnë për të mirën e përbashkët të njerëzve dhe jo të interesave personale. Sono arrivato una settimana fa. Kam vetë një javë që kam ardhë, perceptoj një klim shumë të veçantë, ndihum në shpinë teme, dhe ndihum këtu si i dërguam i Papa Francesco, dhe jam këtu për me përmush pikrisht këtë mision me gzim. Prej 7 viteve ishum nuncë apostolik në Kanada, kam vërejt që Papa Francesco ka një konsiderat veçantë dhe një përkujdesit veçantë për Shqipërinë. Këtë gjojnë ka tregu dhe me faktin, kur ishte dhe është vendi parë që ka vizitu, dhe këtu fillon aventura jeme. Si u duket Shqipëria? Cili është mendimi i parë që ke? Ho visto tanta gente nelle strade. Kam vërejt se këto njerëz dëshirojnë, dojnë që të qëndrojnë së bashkot. Kam përshtypjen e një mikpritje shumë të ngrohtë të këti populli. Edhe kam dëshirë që ti përgjigjem, ashtu si që duhet kësaj mikpritje. Nuk vend dëshim që, që ka dhe probleme, nëse janë problemet, shpresoj që këto problemet të shndrojnë në raste për me ecë për para. Tjenë raste të cilat në nëzisin për me përmirësu situatën edhe me shku drejt gjanave të reja. Problemet nuk janë gjithmonë negative, por janë si ato sfidat të cilat na mundsojnë për më arrit gjithmonë diçka të re. Vlen për shoqërinë politike, vlen për botën, për kulturën. Kam shumë dëshirë me shprehurimin tim dhe nxitjen time për gjithë ato të cilët kanë mundësi dhe kanë detyrën për me promovu të mirën e përbashkët. E kam me mendimin tek evidente tek liderët politik, të gjithë intelektualët e vendit, por jo vetëm këta, por edhe tek ato religjioz në mënyrë që gjithë bashkët të shkojmë drejt smirës përbashkët. Jemi një vend ku kriminaliteti edhe problemet e tjera sociale janë në një nivel pothuajse të lartë bashkë me varfërinë. Ka një mesazh, një thirrje. Tutti noi abbiamo Njëri prej nesh ka ato cilësitë e tija, ka talentet e tija, ka ato energjitë e tija. Edhe çdo njëri prej nesh mund të zgjedhë nëse këto energji, këto talenta ti përdorim për mirë apo ti përdorim thjesht në një mënyrë egoiste, thjesht për vetveten. Na duhet ta kuptojmë këtë gjë, sepse në fund fundit ai i cili tregohet egoist, egoist në lidhje me të mirën e përbashkët, praktikisht ai po i bën shumë keq edhe vetvetes, i bën shumë keq edhe të tjerëve. Uroj e dëshiroj që të zbulojmë gëzimin që qëndron pikrisht në momentin e dhurimit, pra gëzimin e dhurimit, jo gëzimin e egoizmit. Jemi në prag të zgjedhjeve edhe pak muaj. Si duhet sillen liderët politik nëse ka një mesazh? Vale di più, costruisce di più. E ndërton shumë më mirë e shoqërinë tonë ideja e përmushjes së gjërave të vogla, por të përmushur as bashkut. Sesa ideja e sfidimit të tjetrit ose të ndarë mes nesh. Praktikisht vendi, populli i këtij vendit kërkon nga politikanët që ato të kenë vetëm një objektiv, të mirën e vendit, të mirën e përbashkët. Dhe çdo njëri ka atë kontributin e tij për të dhënë. Jo çdo gjë për të dhënë, por kontributin e tij për të dhënë. Edhe partitë kështu janë, ato duhet të njihin nevojën për njëri tjetrin, sepse të gjitha kanë një duhet të kenë një qëllim përbashkët, atë të mirës përbashkët. Ky është një mentalitet që duhet arrihet me shumë durim, por si fillim duhet ta dëshirojmë dhe ta kërkojmë.